Të nderuar familjarë të të rëmbyerve, deputet Kuvendit të Republikës Kosovës, me sa e dëgjuam, shumica e fjalës së zonjës Edita Tahiri është kemi kërkuar këtë, kemi kërkuar atë, më shumë duke na e prezentuar këtu listën e saj të kërkesave, por kërkesat zonja Tahiri ne i dim, pyetja është cilat janë rezultatet konkrete. E rezultatet fatkeqësisht janë zero, prandaj çështja duhet shtrohet çka tash pasi që rezultatet janë zero. Përgjegjësia shtetërore nuk është vetëm të kërkosh, por të arrish. Dhe të japësh përgjegjësi nëse nuk ke arritur atë që ke premtuar. Prandaj zonjës Tahiri duhet të shtrohen 16 pyetje, mendoj unë, të cilat janë. Pse çështja e pagjeturve nuk ishte parakush për Serbinë, para çfarë do bisedimesh me të? Si u bë që qeveria e Kosovës të heqë dorë nga ky sistem, për cilin atë shumë qeveritar rregullisht zotoheshin për para qytetarëve të Kosovës. Pse çështja e pagjeturve nuk u bë së paku zyrtarisht temë në dialogun me Brukselin, me që i keni hyrë tashmë kësaj rruge? A e keni kërkuar nga Serbia ose nga ndërmjetësi si Robert Cooper, që Serbia të detyrohet të hapë dosjet e saj, të cilat me siguri se do të zbulonin fatin e shumë njerëzve të pagjetur? A keni kërkuar nga Serbia ose nga ndërmjetësi si Cooper dhe pse qeveria nuk ka iniciuar një hetus të pavarur që do t'i hulumtoj të gjitha çështjet lidhur me rëmbimin e personave të pagjetur, transferimin e tyre, pastaj transportin dhe zhvarrosjen e këtyre kufomave dhe që do të zhvillonte procedurën legale për ndjekjen e këtyre kriminelve? A keni kërkuar llogari nga i deleguar i qeverisë së Serbisë në dialogun Bruksel lidhur me numrin simbolik të rasteve të proceduara të kriminelve të luftës në Serbi nga gjykatat atje e posaçërisht nga e ashtu quajtara gjykatë speciale që u pat themeluar me një korrekt të vitit 2003? A keni kërkuar nga homologu juaj Stefanovic zbardhjen e fatit të profesor Ukshin Hotit dhe kur e keni bërë saktësisht këtë gjë? A e keni konsideruar ndonjëherë idenë që Ukshin Hotit shpallet udhëhet si delegacionit të dialogut në Bruksel, pasi që dihet se një ide e tillë u pa dhënë edhe atëherë kur u zhvilluan negociatat e Rambujes më 1999, si dhe ato të Vienës në vitin 2006? Nëse keni kërkuar nga Brukseli trysni të shtuar mbi Serbinë për çështjen e të pagjeturve, a ka ndodhur kjo dhe si ka ndodhur konkretisht dhe sa jeni të kënaqur ju personalisht? Cila është strategjia apo platforma juar për çështjen e të pagjeturve, gjersa u zhvillua një dyzin raundesh të dialogut në Bruksel dhe u arritën plot 8 marrëveshje me Serbinë atje? Kë e keni këshilltar në ekipin tuaj për çështjen e të pagjeturve? Kur jeni takuar herën e fundit me ndonjë shoqat të pagjeturve në Kosovë dhe me cilën saktësisht? Kur e keni ngritur në mbledhjet e qeverisë Kosovës çështjen e pagjeturve, posaçërisht në lidhje me dialogun me Serbinë që nisi me 8 mars të vitit 2019? A do të kishit ndryshuar diçka sa i përket trajtimit të çështjes së pagjeturve në dialog në Bruksel, sikur të kishit mundësi që gjithçka ta nisnit prej fillimit? Cilat i konsiderani se janë sukseset e cilat dështimet sa i përket punës dhe rolit tuaj në zbardhjen e fatit të pagjeturve? Në fund, kryetari i Komisionit Parlamentar për punë të jashtme u ka dërguar dy letra në këtë vit, më 20 shkurt dhe më 1 mars, por ju nuk jeni përgjigjur. Shtrohet pyetja pse? Raportimi juaj i parë dhe i fundit para Komisionit për punë të jashtme në këtë mandat të kuvendit tonë është bërë më 8 prill të vitit kalum, me 2019. Pse nuk shkoni ta njoftoni e raportoni në këtë komision? Kjo interpelancë do të ishte shumë më efikase, si kur ju tashmë të ishit përgjigjur para komisionit për punë të jashtme. Këto pyetje të cilat unë i kam të shkruara, po u adërzoj zonja Tahiri në shpresë se do të marrin përgjigje.